arfidi dhe çrregullimet e të ushqyerjes në mënyrë selektive janë më të shpeshta në fëmijët me autizëm krahasuar me ata neurotipik për shkak të çrregullimeve sensoriale që ata paraqesin. Kjo bën që një pjesë e fëmijëve me autizëm të mos marrin nutrientët e duhur dhe kanë deficienca nutritive që ndikojnë në rritje dhe zhvillim dhe sigurisht që komplikojnë më tej pjesën e vetë problematikave që jep kryesisht çrregullimi. Në fakt mendohet që problematika kryesore jo thjesht për dietat, por për terapinë komplementare dhe alternative të paktën në individët me ÇSA, jo se nuk ka evidenca, ka shumë pak evidenca, por edhe nuk janë bërë shumë kërkime në këtë fushë. Pra, kemi evidenca të pakta dhe nuk do të ishte korrekte përdorja e termit nuk mbështetet në evidenca apo nuk ka evidenca. Mbështetet pak ose as pak në evidenca dhe evidencat janë shumë të pakta. Pra nuk ka shumë studime që të ndërmarin dhe të shikojnë përdorimin e këtyre dietave alternative në trajtimin e individëve me ÇSA. Çrregullimet e spektrumit të autizmit janë një nga çrregullimet më të shpeshta me të cilat ndeshemi tani, një nga çrregullimet më të shpeshta neurozhvillimore. Nëse do t'i referohemi prevalencës që vjen nga CDC, nga Centers for Disease Control and Prevention, pra nga Qendrat për Kontrollin e Parandalimit të Sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ÇSA-t, autizmi prek 1 në 36 fëmijë në SBA dhe ky është një e dhënë e 2020-s. E nxjerr nga qendrat ADDM, që janë disa qendra vendosura në gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që japin prevalencën e çrregullimeve të neurozhvillimit në përgjithësi, ndërkohë që e vlerësuar e disa viteve më parë. Pra, e referuar në 2020-ën, por mendojmë që në kohët e sotme prevalenca për ditët e sotme, pasi kanë kaluar disa vite, jetë edhe më e lartë se kaq. Ndërkohë, Organizata Botërore e Shëndetësisë raporton një prevalencë të çrregullimeve të spektrumit të autizmit 1-2 në 100 fëmijë. Pra, kushdo nga profesionistët që merret me shëndet mendor, qoftë mjek, qoftë psikolog, qoftë infermier, qoftë kudiun logoped, qoftë profesionist tjetër shëndetësor, punonjës social, patjetër që do të ndeshet praktikën e vet klinike me individ apo fëmijë me çrregullime të spektrumit të autizmit. Pjesa më e madhe e kërkimeve në fushën e autizmit edhe në ditët e sotme dhe pjesa më e madhe e evidencave kanë qenë fokusuar kryesisht në atë diatën e shenjave kryesore mbas të DSM-5-s, që ka të bëjë pikërisht me problematikat që kanë individët me autizëm në aftësitë sociale komunikuese apo kognitive të çrregullimit, si dhe problematikat me interesat kufizuara dhe sjellje përsëritëse. Ama DSM-5-a, pra manuali i updetuar i statistikor, i klasifikimit të sëmundjeve mendore, apo DICD-t që ndjekin pas DSM-t, që në fakt nuk është e 2013-s e nuk është aq e re, ka sjellë në vëmendje edhe një problematik tjetër të çrregullimeve të spektrumit të autizmit, sepse unë nuk do të ndalem në autizmin përgjithësi, por kryesisht në çrregullimet në të nxënë. Dhe kjo problematik janë çrregullimet e procesimit sensorial që këta individ kanë. Pra, është një gjë e re, një edhe në re që u fut në DSM-5-ën. Dhe janë pikërisht çrregullimet e procesimit sensorial ato. Çrregullimet e procesimit sensorial janë pikërisht arsye kryesore e çrregullimeve në të ngrënë që kanë individët me autizëm. Evidencat dhe juve i shikoni një mbjes të evidencave të raportuara brënda slajdeve. Reagimet atipike gjatë ushqyres janë të zakonshme në individët me autizëm. Rreth 70% e autikëve kanë problematika me ushqimin dhe në të ngrënën. Të gjitha llojet e çrregullimeve në të ngrënë janë të pranishme në individët me autizëm, pra gjithë ato që listohen në DSM, cilët janë faktorët që ndikojnë në çrregullimet në të ngrënë në individët me ÇSA. Fëmijët autik kanë nevojë për rutinë fikse gjatë vakteve. Kjo përfshin uljen në një pozicion të caktuar në tavolinë, me të njëjtat njerëz, me të njëjtat fjata, pra pa ndryshuar asgjë, sepse rutina është baraz me vetë rregullim në këta individ. Pra, nëpërmjet rutinës arrin të realizojnë proceset e vetë rregullimit. Tjetër, individët me autizëm kanë sensibilitet ndaj aromave apo karakteristikave vizuale të ushqimit gjatë vakteve, të cilët edhe këto ndikojnë në ushqim. Çrregullimet gastrointestinale janë komorbiditetet kryesore në individët me ÇSA, përfshirë konstipacionin, diarren, sindromën e zorrës së rrëtushme, leaky gut sindrom apo çrregullime të tjera, pra sindromën e permeabilitetit jo normal të zorrës. Hipersensibiliteti ndaj ushqimeve të caktuara është një arsye tjetër. Dieta e kufizuar, konsumimi i një numri të kufizuar ushqimesh të ngjashme në ngjyrë dhe në shije, preferencë mjaft e fortë për tekstura të caktuara, për shembull, individët me autizëm mund preferojnë vetëm ushqime të buta apo që kërcasin,
preferencë për ushqime të firmave të caktuara, dhe kjo vjen sepse parashikueshmëria është një faktor kryesor që ndikon këta individ. Një ushqim i paketuar është një ushqim i parashikueshëm. Nuk ndryshon formë, nuk ndryshon konsistencë, nuk ndryshon ngjyrë në asnjë mënyrë dhe individi fëmia di që gjithmonë nëse do të hajë këtë ushqim, ajo do të ketë po të njëjtën shije, po të njëjtën aromë, po të njëjtën formë, po të njëjtën konsistencë kur fëmia e konsumon. Tjetër, individët për autizëm kanë preferencë për disa ushqime që quhen ushqimet bezh, pra në përgjithësi ushqehen me ushqime si biskota, buke bardhë apo makarona, pra që kanë ngjyrën bezh dhe mendohet që kjo zgjedhje të jetë pikërisht për shkak të çrregullimeve të procesimit sensorial dhe prediktibilitetit, pra parashikueshmërisë për të cilën ka nevojë këta fëmijë. Preferencë ushqimit të jetë prerë në mënyrë të caktuar, aleksitimia, që është një vështirësi në identifikimin dhe shprehjen e emocioneve që shoqëron shpesh autizmin, sjell si pasoj në një individ me autizëm që është me funksion të lartë dhe verbal kamuflazhin, dhe ky i fundit shoqëron dhe jep çrregullime në të ngrënë si mekanizëm kompensus për ankthin që sjell procesi i kamuflazhit në ato individ. Tham që preferohen ushqimet që janë të parashikueshme, ushqimet të caktuara duhet që të mos prekin pjatën ose ta prekin pjatën në një mënyrë caktuar, në mënyrë që të konsumohen nga një individ me autizëm. Ushqimet e parashikueshme tham ulin nivelin e ankthit dhe çrregullimet e procesimit sensorial që këta individ janë kanë dhe në përgjithësi vaktet janë eksperienca shumë të stresuese, të mbushura me zhurmë, të mbushura me aroma, të mbushura me njerëz, sidomos nëse konsumohen në një midis ndryshe nga i cili autiku është mësuar, për shembull në kopësht, apo në shkollë, apo në një restoran ku shkon me gjithë familjen, dhe në përgjithësi rrisin nivelin e ankthit dhe janë eksperienca mjaft stresuese për individët autik, qoftë dhe ata adult. Tema ime do të jetë piketa në zhvillimin e konsultimeve prindër fëmijë. Do t'i lexoj, pasi edhe me 19 do t'i lexoj dhe ka të bëj ndërlidhet me atë temë që do t'i lexoj, të interesuarit atëherë mund të kenë qasje edhe të më pyesin në mënyrë drejt për drejt dhe do t'jem shumë transparente. Te këto piketa do t'flasim për triangulimin, komunikimin triadik, konsultime psikiatrike, ginekologjike dhe udhëzime mbi depresionin, peripartum, klasifikimin ndërkombëtar, diagnostik DC, prej moshës 0 deri në moshën 5 vjeçare, modeli piramides, koncepti rastit dhe ndërveprimi prind fëmijë. Shembulli settingut që unë e bëj në terapi është biseda parë me familje, biseda me prindër. Bëjmë një video interakcion, interakcioni baba-fëmijë, pastaj një video feedback të dy prindërve, jo t'i tregojmë vetëm babait çfarë ka bërë mirë apo ne nuk i thojmë se ka bërë diçka keq, ai duhet vetë ta shef videon edhe të tregoj, mirë po gjithmonë duhet të jenë dy prindrit prezent. Interakcioni nën fëmijë, video feedback të dy prindërve, interakcioni familjar edhe video feedback të dy prindërve në fund. Shembulli settingut është 3 muaj pauzë pas gjithë asaj procedure, biseda në vazhdimësi me babain, biseda në vazhdimësi me nënën dhe biseda me familjen. Triangulimi dhe trekëndshi primar, merë pjesë fëmiu, nëna, dhe i vështrojmë interakcionin baba me fëmijën, pastaj kur të luan babaj, nëna edhe fëmiu, qëllimi i gjithë settingut tonë është të përcjellim dhe të vëzhgojmë komunikacionin triadik. Faktori mbrojtës, interakcioni fëmijë-prindër për zhvillim afatgjatë të fëmijët. Interakcioni fëmijë-prindër bazohet në reciprocitet, në sensitivitet edhe në responsivitet. Rreziku është mbi përfshirje edhe nën përfshirja. Do thotë mbi përfshirja prindit edhe nën përfshirja prindit, apo edhe mbi përfshirja fëmijët që ne e quajmë si parentificim, dhe thotë fëmiu me rolin e prindërve, kur ata nuk e qojnë mirë me zveti dhe kanë dilema, ose dhe nën përfshirja na shkalohet fëmiu në bisedat edhe në interakcionin familjar. Këto i kam paraqit një baba dhe një nën si një rëshqef, si thonë më gjurë shqipë në falni. Një brihunshi, unë i thamë, një brihunsh, apo një nën
që thot, unë nuk di, unë kam frikë pe babës, do thot e bën një fëmi shumë të pasigur edhe lun një rol si të fluturës. Atër nuk mundemi të kërkojmë nga fëmi që tjetë një fëmi me vetbesim të plot, por ose do tjetë një fëmi shumë agresiv, si kur brihunëshi, ose do tjetë një fëmi shumë sensitiv dhe do të jetë si një flutur shumë ndishme që i thejnë kratë shumë shpet. Në këtë rreth kam përshkru rjedzimin dims, si e kemi ne në sistemin zvicrian, për prinder, fëmijën edhe familjen. Dhe thotë, këtu marrën pjesë të gjitha institucionet, si nga ginekologia, nga fillimi, dhe thotë, prej shtazënis, nënës dhe të përcilët, pastaj mamia, kujdestarja gjatë lehonis, këshillimorja, nën, babë, pediatri, këshillimore për planifikimin e familjes, vizitat e foshnjës, gynopsikiatria dhe ofertat të tjera të lehtësimit. Rjedzimi interdisciplinar, si që i përmenda në atë rrethin, dhe thot janë të gjitha që të mos përsërit, të përsërit së dhe njëherë. Mirë po në sistemin zvistrian rëndësin më të madhe, nuk i jep vizitave të mjeku, apo vizitave në të psikologët klinik, është këshillimorja familjare, ku janë të inkuadruar të gjithë, psikolog, pedagog, psikiatër, punëtor social, do thotë ka një bashkëpunim shumë, shumë të mirë me zveti interdisciplinar. Është shumë e rëndësi që t'i për të rëndësi shumë e veçantë interakcionit mes babajt edhe fëmijë, pas i ndikon si shtamë më parë edhe me brihunshin apo me fluturën, në veçanti është shoqërit e moderuara me lojën fizike, baba, fëmi, ndikojnë ose të rritet agresionit e fëmija nëse nuk e bëjnë, atë ose kur është një bashkëveprim shumë i mirë mes babajt dhe fëmijut dhe ndihma ndaj nënës, atër agresionit dhe tjetë i zvogluar. Shëndeti mendor ose aktualizimi i këtyre problematikave me të vërtet të gjithë neve na bën më agil apo më të përkushtuar me një motiv shtesë drejt asaj që nuk e di, qoftë pozicioni i psikologëve, psikoterapistëve, psikiatristëve apo në një farë mënyre, nëse ne arrim një kuti më pak antidepresant të shiten në Kosovë, është fitore e jona e kësaj shoqate ose e këtyre njerëzve që merren me këto problematika dhe me këto çështje. Sepse apo ne themi se edhe kushtet e vështira, ekonomia e rëndë, është ajo e cila mund të nxitë situatat caktuara të çrregullimeve neurotike dhe kështu me radhë, por paramendojeni në një botë në të cilën ne jetojmë sot, do të thotë, po e them, të gjithë ata që merren me prodhimin e ushqimeve, e dini sa ushqim prodhohet në ditë? Për 13 miliard njerëz, a ne jemi 8 miliard dhe diçka. Për 13 miliard njerëz prodhohet në botë ushqim. A realisht 2, 5 miliard njerëz akoma vuajnë për të siguruar këtë pjesë të kafshatës ose ato pjesë të vitaminave të mjaftueshëm të kësaj çështje.